Gjylus edhe herë, do me thënë, marrëdhëniet ndërmjet Zvicrës dhe Kosovës janë intensifikuar edhe me marrëveshjen për tregtinë e lirë që është nënshkruar në janar ndërmjet EFTA-s dhe Kosovës. Ne shpresojmë që së shpejti do hyjë në fuqi, ofron një perspektivë për në zhvillimin ekonomik edhe për familjet të cilët tani pastaj gjenerojnë të ardhur në Kosovë në lidhshmëri me këtë. Kosova është zhvilluar shumë që nga shpallja e pavarësisë, është bërë shumë në lidhje me çështje të ndryshme. Sot Republika Kosovës dëshiron të bëhet anëtare e Bashkimit Evropian dhe unë thash edhe më parë, ne ndonjëherë duhet të kemi kujdes kur zbatojmë kritere. Zvicra ekziston që nga viti 1848 dhe nuk ka qenë gjithnjë e thjeshtë. Edhe ne është dashur të merremi vesh, shumë gjuhë, shumë rajone, shumë të drejta të tjera. Kështu është. Pastaj ju pyetet se popullata kosovare është e integruar, po, unë do thoja po, në fillim nuk ka qenë thjesht. Në qoftë se një grup ose një popull vjen në një vend, atëherë ka në fillim rezistencë, nuk ka qenë thjesht. Mirë po kështu ka qenë edhe te italianët, te popullata italiane e njëjta, mirë po sot unë e perceptoj kështu që njerëzit nga Kosova që janë bërë shtetës Zvicran janë shumë mirë të integruar, janë shumë të zellshëm, janë afaristë shumë të zellshëm, edhe unë duhet të jetë edhe në departamentin tim, domethënë në rrethin tim, ka shumë kosovare që punojnë dhe ka qenë shumë të lumtura për kryetarin e Republikës së Kosovës. Zonja kryetore dëshiron njëtën? E Preshevës dihet mirëfilli dhe është konfirmuar edhe në raportet e Departamentit Amerikan të Shtetit dhe raportet e Parlamentit Evropian se ajo çfarë është duke ndodhur në Serbi ndaj shqiptarëve është spastrim etnik me mjete administrative dhe këtë e bëjnë duke i larguar nga listat e votuesve, duke i lënë pa nënshtetësi dhe ka edhe shumë shkelje të drejtave të tjera fundamentale të cilat janë në kundërshtim të plot me detyrimet ndërkombëtare që Serbia i ka marrë nëpërmjet konventave ndërkombëtare. Tani, siç e dini, unë e kam ngritur zërin për këto shkelje nga Këshilli i Sigurimit të Kombeve të Bashkuara deri te Parlamenti Evropian dhe këtë e bëjmë në arenën ndërkombëtare vazhdimisht, sepse në Kosovë ne jemi shembull i jo vetëm mbrojtjes së të drejtave të komuniteteve pakic, por në të njëjtën kohë dhënies së të drejtave të cilat është zor të gjenden në shtetet të Bashkimit Evropian nëpërmjet kushtetutës sonë, përfshirë të drejtën e veto ose shumë çka tjetër, kurse në anën tjetër në Serbi kemi një sistem represiv i cili vazhdon. Reciprociteti i të drejtave natyrisht është diçka që unë e kam përkrahur për më shumë se një dekadë, sepse kjo do të nënkuptonte që aq të drejta sa i jipen pakicave në Kosovë, aq të drejta do duhet i jipeshin edhe shqiptarëve që jetojnë në Preshevë, Medvegjë e Bujanoc. Fatkeqësisht kjo është diçka që është refuzuar vazhdimisht nga Serbia, e cila nuk ka treguar ndonjë interesim që të zbatoj detyrimet e veta ndërkombëtare sa i përket mbrojtjes së të drejtave dhe lirive themelore, por kjo nuk do të thotë që ne të ndalim së ngritur i zërin dhe së kërkuari përkrahje ndërkombëtare në mënyrë që edhe shqiptarëve në këto komuna tu mbrohen këto të drejta. Shumë faleminderit.